e di që është bërë gjatë kohësh nga era e fundit që kam folur rreth produkteve të kujdesit të lëkurës, por duke qenë se kam ndryshuar produktet që kam përdorur, doja që ato të reja ti përdorja për një kohë sa më gjatë, që shikoja se si do reagonte lëkura dhe nëse do ishin të mira apo jo. Produktet që un kam përdorur janë produktet e The Ordinary, e cila është një markë e re përsa i përket industrisë skincare. Dhe ka marrë një zhvillim goxha të madh, kryesisht për shkak se ka çmime goxha ekonomike, goxha të përballueshme nga shumica e njerëzve. Dhe në një farë mënyrë është bërë reklam nga vetë njerëzit, pra kanë qenë ata që e kanë reklamuar si një brand të mirë, ekonomik dhe të përballueshëm. Produktet që unë kam zgjedhur janë acidi glikolik, do i shpjegoj secilën një nga një, por ju a them paraprakisht. Është gjithashtu ky hidratuesi, serumi për zonën rreth syve, dhe po ashtu edhe ky serumi me vitamin B3 dhe me zinc. Do të shpjegoja një nga një. Këto produkte në fakt, unë kam parë një video të Elda Skin Therapy, nëse e keni hasur përpara dhe besoj se po. E cila po fliste rreth këtyre produkteve të reja që është filluar të përdorte dhe thash pse jo, me që janë produkte ekonomike dhe mund t'i provoj, të shikoj se si do rezultojnë. Acidi glikolik, ky këtu, ka një përmbajtje 7% acidi glikolik, është një tonifikues, por nuk është një tonifikues normal, si ata që ne jemi mësuar të përdorim, duke qenë se përdoret vetëm pas dite, pikërisht për fakti që ka përmbajtje dhe acid. Dhe po ashtu sepse bën një eksfoliim të shtresës së jashtme të lëkurës. Për këtë arsye e thash edhe përpara që nuk është një tonifikues normal. Pra nuk bën thjesht punën e tonifikuesit që thjesht pastron më shumë lëkurën edhe jep një farë hidratimi. Jo, është komplet gjë tjetër. Pra e eksfolion atë shtresën më të jashtme të lëkurës dhe në një farë mënyrë jep një ndriçim lëkurës. Unë nuk është se unë kam përdorur goxha, po ta shikoni, më shumë është pothuajse më shumë se gjysma. Nuk është se mund të them që e kam pëlqyer shumë. Gjëja e parë shqetësuese që do shikoni është që kur ta vendos një herën e parë ka një tip të jep një tip si skuqe ose si tip irritimi të lëkurës, por që kjo ndodh vetëm në herën e parë, si tip pickimer, si ta them. Pastaj ka qenë përdorimi ka qenë shumë normal, unë e kam përdorur vetëm darkave, pas larsit normalisht. Dhe ka dhe diçka tjetër se ka një aromë jo shumë të këndshme, nuk është ndonjë aromë e papërballueshme gjithsesi. Po që e ka një aromë tipike që dallohet. Unë do rekomandoja për ata persona që duan të japin një ndryshim më shumë lëkurë, sepse mendoj se ky produkt e bën këtë gjë. Mua të paktën e kam vënë re dhe ma thoshin shpesh njerëzit që dukesh pak si më i bardh, do të duket lëkura më e çelët. Mendoj që në një farë mase ka të bëj ky produkt dhe po ashtu dhe një produkt tjetër që kam përdorur. Pastaj kemi hidratusin. Po ta shikoni, këtu thotë që ka faktor natyral hidratues dhe acid hialuronik. Sipas asaj që unë kam lexuar në përshkrimin e këtij produkti, ka ndikut te 11 aminoacide, sakaride e gjëra të tilla që unë nuk e di se çfarë janë. Po që ideja është që përveç këtyre përmban dhe acidin hialuronik dhe mund të them me padyshim që është produkti më i pëlqyer nga këto produkte që ju tregova më sipër. Për shkak se unë kam lëkurën e ndyrshme dhe e kam shumë vështirë të gjej një hidratues që ti përshtatet lëkurës time dhe mos ta lëj kështu si të ndyrshme edhe sigur ka një shtres që e mbulon, që nuk përthithet. Për këtë arsye kjo ka qenë shumë i mirë sepse është shumë i lehtë, përthithet shumë shpejt nga lëkura dhe nuk e ndjen fare që ke vendosur. Produkti tjetër është ky serum me vitamin B3 ose ndryshe niacinamid dhe zinc. E vetme gjë që nuk më pëlqen te ky serum është fakti që në momentin që e përdor, në momentin që e vendos, nuk përthithet nga lëkura dhe ngel si një shtres e sipër me lëkurës që thjesht thahet dhe ngel aty, pra nuk përthithet më tej. Kjo gjë nuk më ka pëlqyer dhe
nuk do e rekomandoja dhe aq shumë. Sipas shpjegimit që jepet tek sajti i ndihmës, aty ku mund të blejnë këto produkte, thuhet që kryesisht kjo ndihmon në rregullimin e yndyrës që prodhohet nga lëkura. Kështu që mendoj që për këtë arsye ngel kështu si tip shtresë, sikur thahet mbi lëkurë. Do shta për shkak se ka për qëllim që të reduktoj atë ndriçimin që mund t'japi yndyra në lëkurë. Dhe pastaj është edhe përmbajtja e zinkut që supozohet që luan rolin e një bariere dhe përforcon do me thënë këtë rol që ka lëkura. Kostoja është shumë e ullët, është diku tek 5 ose 6 euro. Kështu që edhe mund ta provoni ndoshta për lëkurën tuaj do ishte më e përshtatshme. Produkti tjetër është ky serumi me kafein për zonën rreth syve, siç u thash, i cili supozohet që duhet të ndihmojë me këto hentjet që mund të bëhen nga gjumi ose nga paqumësia, dhe po ashtu edhe me zonën e zezë që bëhet rreth syve. Unë kam pasur këtë problematik, duke qenë se kam pasur edhe probleme me gjumi, shpesh herë ndoshta prej stresit ose 100 problemeve, kështu që e patat nevojshme ta provoja si produkt. Me që të nuk mund të them që ka bërë ndo një punë të mrekullueshme me këtë problem që unë kam pasur. Kështu që nuk është të dhe rekomandoja, më mirë hargjoni më shumë leke dhe të blini një serum tjetër që ndoshta është cilësuar si më i suksesshëm. Me që të edhe kosta e këti prapë është shumë e lirë, shkon diku të 5 apo 6 euro. Do të thonë, e njëta gjë vlen për gjitha produktet, janë njerëzakonisht shumë të lira dhe kjo është arsyeja që më shtyu fillimisht ti bleja dhe vazhdo edhe review-ja e mirë, siç u thash nga Elda. Doja t'ju shpjegoj edhe diçka tjetër. Duke qenë se këto produkte normalisht duhen porositur online tek faqja e DCM, DCM, normalisht do vinë me post. Por ka një problem, sepse në momentin që juve keni një porosi që kushton më shumë se 22 dollar, posta të ndarkon një tip fije, një tip tarife tjetër që duhet paguar që shkon goxha shtrenjtë. Personalisht mua ka shkuar diku tek 17.000 lekë të vjetra, kështu që këto produkte nuk më dolen edhe ashtë lira sa qonë dhe i blia në fillim. Me qëta të, si që thash, mund t'i provoni, ndoshta mund t'jenë sukseshme për lëkurën tuaj, ndoshta duhet edhe më shumë ko për t'i përdorë që të shikohet edhe rezultati që mund t'kenë, por që si që thash, hidratusi është i para pëlqyërim, më i pëlqyërim ka gjithë, sepse ka përpunën më mirë se pjesa tjetër, por po ashtu edhe acili glikolik nuk është i keshë, është një tonifikues dhe një tip eksfoliues si goxha i mirë. Kështu që këto janë produktet, ndoshta mund t'i bëj punë kjo review që unë mundova të sjell. Dhe shpesoj që është jemi për sëri shumë shpejt me produktet të tjera ose me ndonjë recetë gatimi. Ciao!